me, me masovitet të ndikojmë edhe në kualitet, në cilësi. Okay. Në një studio televizive ku më thonë, ku ke po ti, hajde të marrëm Evropën tash, kush don mu prek në të preket, preket për veti, mu kon kryetari i klubit, mas pari treneri jam s'kish guxu me pas Facebook hiç. Ja, me, po, Po jo veç pak, ngam tani ti thuj. Po tingëllon Ku po, pak. jo more po veç zyrtari për informim mundet me shënu për klubin. Ku ke po ti me shënu, kush don me shënu këtu? Ku ke po? Ti nuk je zyrtar. Zyrtari për informim i klubit të jep deklaratat, i jep rezultatit, i jep krejt. Ty pisho, hajde ti gjuma tash Guardiola me Ancelotti në Facebook, po. Ku, hajt? Ku ka? Po nuk ka. Po si jemi Ti mundesh bashkë me majt nivelin, Facebook. a- Nga, nga. Ti mundesh me majt Facebook, po jo me dorë si trener me deklaru. Tash e kemi rastin, e kena përmboll, profën kurse kum po të shënu në Facebook. Me çdo Rezultati e do mujta statuse këto, për politikë. Bravo po, po, po. Lona, bravo kështu, bravo Tarzona, kina mi shkel, kina... Nuk shkon. Zyrtari për informim i klubit del me deklarata, për që ata vina në konflikt na mes veti. Për shembull, kum po tash, pa dirë se se cili qëre Facebooki është drejta personale e çdo njeriu. Po kur je zyrtar, kur je mrena një klubit, ti pe përfaqëson një klub me një deklaratë tonën. Apo kupton? Prandaj duhet më konë shumë i matën, mos me dal se njeri e thjesht, publiki e thjesht, ai ka drejt çka dush me shkru. A, s'po shkojna me kqyr se te ku ka shit. Por nuk shkon vëmendje te ai person, se ai është ka ndëgju për shembull në çajtori i ka ardhur mendja dhe ka shkruar në Facebook. Po ti nuk guxon për shembull treneri Bravo Lona, shkojmë Lona, i mujtëm Lona. Është, më duket jo profesionale. A e ki për Ismet Munishin, a? Jo, jo, se kom për Ismet Munishin. A, se E ai- kom ai përgjithësi. përdor- ai Unë e përdor thash, më këto- kon kryetari i klubit, këto- treneri jam kish mujt me pas Facebook. Mhm. Por me bo me dal, me shkrujt për klubin, te unë unë nuk isha pranu. Për shembull, Mhm. A tregon çaj fakt e, Nuk këto shkon. këto akuza a tregojnë fakt edhe nivelin e, e kryesive të klubeve tona? Por nuk nuk muj me thonë nivelin, por duhet kur je thash, kur je zyrtar i një klubi, duhesh mu konë i matën me deklarata. Thash se ti tash, e ke po tash, edhe në Facebook ti në qoftë se e fole, kërcënon dikon me një herë ke me mbal me pasoja. Po normal. Tash edhe ti në qoftë se i thu është e shit, me një herë ngjall dyshimi. Kur është dikush që është për shembull ka një farë lloj reputacioni ose ka qenë para 3 vite në një klub. Mm Ty ne ju morën për shembull shkrimet ma ndryshe se një personit ose një shikuesit që është i thjeshtë. Prandaj po du me thonë që duhet më konë të matën sepse e përmendi profa, ul reputacioni ulet, e, ndikon te shikuest, ndikon te futbolli, federata shumë mirë kish dalë me, se është, duhet me dalë me një reagim, sepse që se i shohin këto situata, policia, prokuroria, në dalin e të zbardhin fytyrën e bardhë se çka është, cila lojë ku ka kone kurdis, se na gjithë tholëm, s'kena fol.